Ngjarjet nisin pikërisht aty ku ndërpren, 15 nëntor 1975, dita kur Spartak Ngjela hyri në burg, ndërsa Shqipëria kishte mbushur plot 30 vite në regjimin diktatorial. Është fjala për volumin e dytë të triptikut me refleksionet e Ngjelës. Në një ceremoni të organizuar mes miq, ku të shumtë ishin politikanët, avokati u shpreh se kjo është një përpjekje e tij për të shkruar historinë të tijën dhe të shqiptarve. Nuk pretendoj se kam bërë ndonjë vepër të madhe, por të paktën mendoj se kam dhënë një dëshmi. Jo fakte, por ngjarje. Nuk pretendoj se kam shkruar historinë, është gjë shumë e vështirë. Po kam dhënë një segment kohort të saj sipas optikës sime. Fati ose koha ose rasti ma blatoi një favor. Që zhvillimet e rënda, politike ose sociale, të shoqërisë ku kam bërë pjesë, i kam parë nga dy pika të cilat duken sikur janë të kundërta, po kanë gjashmëri të madhe. I kam parë nga parajsa dhe nga feri. Në titullin për Kulja dhe rënja e Tiranisë shqiptare, 1975-2010, libri Spartak Ngjelës vjen gati një vit pas publikimit të vëllimit të parë. Në botimin e ri përfshihen 29 kapituj, si dhe një epilog mbi kohën e burgut. Rëfimi i Ngjelës mbyllet pikërisht në vitin 1991, në kohën e rënjes së sistemit diktatorial.